Në Sarandë do të pritën palmat 40 vjeçare të shtetit, shkak është prekja nga bubreci i kuq. Sipas specialistëve, lavra që po përhapet me shpejtësi të madhe ka depërtuar në indet e palmes dhe po thanë pemet dekorative. Bubreci i kuq po e kushtëzon nga dita me ditë ekzistencën e palmave përgjatë bulevardit të shtetit. Bubreci i kuq i importuar në Evropë së bashku me fidanet rreth viteve 92 e u përhap në Sicili, në Korsik në vitet 2004-2006. Ndërkohë po shtrihet në Spanjë dhe në vendet e tjera të Mesdheut. Qytetarët e Sarandës, por edhe turistë kërkojnë zëvendësimin e palmave që të rikthehet bukuria e bulevardit. Jashtë kamerës, specialistët e thonë se aktualisht llogariten rreth 350 palma të prekura nga bubreci i kuq. Jashar Bello, përgjithësi sektorit të gjelbrimit, Bashkia Sarandë, në një prononcim tha se problemi kryesor i sektorit të gjelbrimit është sensibilizimi i infeksionit nga bubreci i kuq. Problem në bashkinë e Sarandës ka qenë sidomos shkatrimi i palmave. Heshtore. Si pasojë të çkafit është bërë shkatrimi i palmave? Shkatrimi i palmave ka një histori që ne kemi thënë edhe herë tjetër. Infeksioni ka rreth vitit 2005-2006 dhe infeksionin e kanë sjellë bizneset private të qytetit, që i kanë importuar këto nga jashtë, nga Greqia apo nga Italia, duke i marrë me nënshkrim të lirë se atje kishte rënë infeksioni, dhe tani ata qytetarët grek apo italian u ashitën këtyre me nënshkrim të lirë, dhe këta tani duke kaluar në dogan nuk janë marrë masa karantinore, nuk janë kontrolluar se ato e kishin infeksionin brenda. Dhe problem ka qenë që nuk u kapqin fillim që në ato vite, po të ishte kapur që në ato vite nuk do ishte shkatruar asnjë lloj palme. Dhe janë kapur vetëm, infeksioni është kapur vetëm diku te rreth viti 2012. Në fund të vitit 2015 kishte një sër palmash, këto që shikojmë, që ishin shkatëruar komplet, dhe neve e ishin trajtuar dhe kimikisht, dhe me kimikisht këto palma, po nuk kishte rezultate. Me gjitha të neve, për këtë vit 2016, morëm disa masa shtesë. Këto masa shtesë ishin që shtuam një përbërës tjetër kimik në tretësirën kimike. Po ashtu dyfishuam sasin e tretësirës kimike. Pati ndikim e në shërimin e palmave? Pikërisht, pati ndikim dhe pati ndikim 100%. Neve kemi gjetur në shkurt dhe në mars, ishin rreth 10-12 palma, që edhe këto ishin drejt fundit, drejt shkatërimit, dhe me trajtimin diferencuar që u bëm këtyre palmave, krahas dhe palmave tjera, trajtim të zakonshëm të palmave tjera, arritëm që gjendja tani e palmave është, gëzojnë shëndet të plot, gjendja është e stabilizuar dhe këto palma nuk i kinë më. Në cilën pjesë qytetit kanë qenë më të infektuara nga kjo? Në cilat? Tani po, nuk mund të thua që më tepër, po edhe në bulevard ka patur, edhe diku në lulishtë e brëndësit të qytetit, edhe në privat, në qytetar privat, ka patur probleme të tila. Biletani unë ma shkas, me që se ma kujtove këtë, u bëjthire e qytetarve, sarandiot privat, po ashtu dhe bizneset private, që kanë palma heshtore, në bashet të tyre, në obore, në bizneset të tyre, që të paraqiten pranë bashkis, pranë sektorit gjelbërimit, për të marrë asistencë teknike. Se në qofë se neve trajtojmë kimikisht palmat e sektorit publik, në qofë se nuk u trajtuan dhe ato private, atëre nuk kemi bërë asgjë. Bubreci i kuq, pasi futet në trungun e pemës, brenda 21 ditësh, lëshon deri në 300 lavra, të cilat në një periudhë të shkurtër kthehen në krimba e më pas në bubrec. Ky i fundit kalon nga njëra palmë në tjetrën me shpejtësi maramendëse. Zyra e regjistrimit të pasurive të paluajtshme do të reformohet rënjësisht. Titujt e pronësisë do të merren brenda 30 ditëve nga dita e aplikimit dhe kjo zyrë nga një institucion buxhetor do të kthehet në një agjenci që do të funksionojë në vetë financim. Gjithashtu, hipoteka do të ndërtoj edhe regjistrimin e digitalizuar të gjitha pronave të paluajtshme, ndryshimet e strukturimin, organizimin, menaxhimin dhe funksionimin e hipotekës, në Komisionin Kuvendor të Ekonomisë. Si pas reformës në hipoteka, drejtimi të bëhet nga një organ kolegial, bordi dhe struktura organizative dhe organike e punonjësve të kësaj zyre.
Gazetari Ilir Berisha u zhvendos në zyrën e regjistrimit të pasurive të paluajtshme në Sarandë, ku bisedoi nga afër me qytetarët në lidhje me problemet që hasën në këtë zyrë. Përpos arallëve të gjata, qytetarët nënvizuan problemet me vonesat sipas aplikimi, është bërë një muaj më parë dhe akoma nuk është marrë zgjidhje. Sipas qytetarëve, në 10 sportele punojnë vetëm 2 persona. Sipas qytetarëve, shërbimi në këtë institucion është zero. Nuk besoj që të ketë në një zyrë që mos ketë probleme. Ata më ku marrën punë këtu? Ku s'marrën punë shifë si sa sportele janë këtu? Punon 1-2 veta, gjithë këto sportele. E qa, gjithë për aplikimit, gjithë kjo rrët, shiko vetëm një sportel. Shiko, ka njëri, s'ka njëri. Një punon atje, janë 10 sportele, punon 2 veta. Po jo, ma nuk kemi në një problem këshu, po ne kemi për ndarë një këshu. Një banes, një shpi aty, unë kam ardhur 10 herë tu 15 herë, një shko ke avokati, një shko ke noteri, një hajde këtu, një duhet kthesh prapë te aluizmi. Po vetëm këshilla zgjidhet. Përveç se këshilla këtu kur fal gjeri nuk mund të akuzojnë një njëri. Kështu po shikoj që shërbimi është zero. Edhe të mërkurën këtu më thanë të martën do vishë të marrë certifikatat. Nga të martën ta një herë prapë sot këtu ishë gjenë u bejti. Më thanë më do vishë të hanë. A të punë të më shdo ditë dheve këtu? Qarë do bejtë? Kemë ko që të vishë do ditë. Merë lege prish, merë lege prish, merë lege prish. Bejtë këpun një bëngë këta. Po të në japë, mos në japë fare. Pse në japë në këtë rukë? Përse në japë të fikatë? Po kjo është problemi. Që problemi të zgjidhet. Po kush të zgjidhet? Të zgjidhet. Këta janë këtu. Juristra, këta janë. Dhe me vonesë. He? Me vonesime. Shumë vonesime, ku? Këshme dhe kemi kam të një 2014 që bëj unë edhe nuk përfondoj. Që në 2014 dhe koma s'ka përfonduar, bajti 2017. Në bëjë më të arri vlerësimin të i specialisti atje, të bëjë vlerësimin. Pas kam filluar marrës nga punë të akoma. Këtë këtë të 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 Çfar halli keni? Çfar problemi? Ne na ka ardhur një zarf në shtëpi që vin paraqitemi në hipotekë. Po vemi në një sportel, s'ka, futu te sporteli tjetër, s'ka kur sqaroj. Me një njerëz do vej gjithë rrethin që të sqarojnë, do bëjnë punët këtu. Ki ta mbill portën këtu, ai ta mbill atje, ai tjetri ta mbill atje, largohen, edhe vaj me det më gjirokastër ki muhabet. Këtu nuk ka as rregull, ka as komando, ka as një çfarë. Po folën çik ta mbillin portën edhe ikis dua të dingta. Se ke hall ti apo s'ke hall, un punën tim e kam te rrezik atë. Ti kupton që këta nuk janë as çelje të mira, as puna as pun bëjnë asgjë. Un se marr vesh se kuptoj se si ashtu. Edhe thon lave më të mira, po nga ana tjetër asnjë problem nuk zgjidhet. Regjistrosja e zyrës së pasurive të paluajtshme Sarandë, Adriana Sheu, tha se interes të madh ka procesi i rivlerësimit të pasurive. Në momentet që flasim, interes më të madh ka procesi i rivlerësimit të pasurive të qytetarëve. Procesi i cili ka filluar dhe do të vazhdojë deri në datën 28 shkurt. Kam mjaft interesim nga gjithë individët për rivlerësimin e pasurive, qoftë të shtëpive dhe të trojeve, punë e cila ka filluar intensive me orar të zgjatur në shërbim të qytetarit. Procesi i lëshimit të certifikatave vazhdon normalisht. Sheu citoi se janë trajtuar mbi 800 dosje të prapambetura si dhe vazhdohet intensivisht me punën e përditshme. E pyetur se sa përqind e punës është kryer deri më tani, regjistruesja Sheu tha se kërkesat trajtohen gjithmonë brenda fatave ligjore. Jemi gjithashtu duke trajtuar edhe aplikimet të prapambetura që ne i quajmë stok të i gjendur këtu në zyrën e regjistrimit, që i takojnë një periudhë duke filluar nga viti 2003 dhe deri në vitin 2013, janë trajtuar më shumë se 800 dosje të prapambetura në këtë periudhë, dhe vazhdojmë intensive dhe me punën e përditshme. Sa përqind e punës është kryer deri më tani rreth dhënies së certifikatave? Kuptohet e atyre që kanë kërkesë? Kërkesat trajtohen gjithmonë brenda afateve ligjore, me përjashtim të rasteve të cilat kanë nevojë për një plotësim dokumentacioni, e cila i komunikohet qytetarit nëpërmjet një akt verifikimi i dërguar me shërbim postar gjithmonë. Dhe brenda afateve ligjore qytetarët bëjnë plotësimin e dosjes për të metat. Lidhur me mosmarrveshjet apo mospërputhjet e pronave, regjistruesja Sheu nënvizoi se kemi raste të mbivendosjeve
të pasurive të cilat janë krijuar ndër vite. Mos përputhje me pronat, kemi raste të mbivendosjeve të pasurive të cilat janë krijuar ndër vite për arsye se Zyra e Regjistrimit të Pasurive të Palueshme Sarandë funksionon me sistemin e ri të regjistrimit. Dhe raste të cilat kanë qenë të trajtuara me sistemin e vjetër, me hipotek, sot kur ritrajtohen, ndodh që krijojnë mbivendosje. Dhe në këto raste, sipas udhëzimeve të përcaktuara dhe nga zyra qendrore, vendoset masa e kufizimit deri në zgjidhjen e konfliktit në rrugë gjyqësore ose në rrugë vullnetare midis palëve. Këto janë rastet kur kemi mosprëputhje për shkak mbivendosje. Për ankesat e qytetarëve, shehu shpresë se sistemi i ri që ka filluar nga qershori i vitit 2014 bën të mundur që qytetarit të marrë certifikatë pronësie, pasi më parë merrte vetëm hipotekor, kjo ka sjell edhe fluks. Një aksident tragjik tronditi vendin në mëngjesin e sotëm, ku 4 të rinj humbën jetën pasi 2 makina u përplasën në autostradën Tiranë-Durrës. Ngjarja rënd u regjistrua në afërsi të Sukthit rreth orës 4:15 minuta të 13 tetorit 2016. Viktimat janë 3 vajza dhe 1 djalë, i identifikuar si Dashnor Delialisti nga Durrësi. Të rinjt kanë qenë duke udhëtuar me mjete të ndryshme. Mësohet se makina ku udhëton të djali ka qenë me shpejtësi të madhe dhe në krah të kundërt, duke shkaktuar edhe aksidentin tragjik. Policia thotë se dy nga viktimat, vajza dhe drejtuesja e mjetit Gerta Sherifi, 23 vjeçë nga Saranda, dhe pasagjerja Izabela Gega, 33 vjeçë banuese në Tiranë, si dhe Elona Gjuti, po pasagjere. Ekipi Delvinës ka dalë fitimtar dje për ballë Butrintit të Sarandës. Takimi nisë me vrull për delvinjotët, ndërsa sarandjotët lënë që iniciativën të marrë kundështari. Në minutën e 8 të takimit, Quni hedhë një top në zonë aty ku portieri Butrintit bën një gafë duke mos e kontrolluar topin e duke lënë të shënojë në rjet. 1-0 për delvinjotët dhe ka fest në shkallët të stadiumit. Ekipi Delvinës merr zemër nga goli i dhuruar dhe kërcënon sërish në minutën e 14, por Quni është i pasakt për para portës. Në minutën 23 provon Hakerapi me një gjuajtje nga distanca për ekipin e Delvinës, por topi përfundon jashtë. Në minutën e 30 portieri dhe mbrojtja Vendas nuk merren vesh me një rikjetrin, por sulmuesi Butrinti nuk përfiton nga situata. Në minutën e 40 pas një aksioni të Delvinës, portieri Butrintit nuk vendoset mirë para portës dhe përfiton sulmuesi Delvinis, i cili me një parabel e dërgon topin në rjet. 2-0, por nuk mbyllet këtu, pasi Mehmeti Delvinis shënon përsëri duke i kaluar shifrën në 3-0. Pjesa e dytë e takimit nis me një zëvendësim tek Butrinti ku del portieri Sejdinaj dhe futet Sheaj. Në minutën e 78 koshi ka brenda zonës zgjuan fort dhe topi përfundon jashtë. Një rast shumë i mirë i humbur nga mesushori Butrintit. Në minutën e 86 korda zgjuan nga jashtë zonë topin dalet dhe shtylla pingule, por mbrojtësi Quni i Delvinës në tentativë për të tërhequr nga zona e shtyn topin në rjet. 3-1 dhe takimi përfundon këtu. I ftuar në studio në Sarandë Televizion ka qenë gazetari Kastriota Amati. Amati u vë përballë gazetarit Ilir Berisha, ku zhvilluan një bisedë në studio në lidhje me gazetarin, politikën, turizmin, kulturën, artin, sportin e të tjerë. Një temë interesante e bisedës ishte edhe ajo për qytetin e Sarandës. Para viteve 90 Saranda ka qenë një qytet i vogël faktikisht. Nuk ishte turizëm të zhvilluar, megjithëse ishte një pikë me vlera, një margaritar në artin e Shqipërisë. Por regjimi i mbytur nuk e ajo si kudo nuk ishte. Ato klonet e me portat e hekurta nuk lejonin të zhvillohej turizmi. Por desha të them të që pasioni i qytetarëve sarandjot ishte shkëlqente, domethënë në aspektin sportiv. Noti sarandjot ka qenë përfaqësues i notit kombëtar. Ekipet përfaqësuese shqiptare kanë pasur në përbërjen e tyre 70% notar sarandjot, të rezultateve shumë të larta. Kastriot Amati është gazetari lirë e publicist, i cili ka botuar edhe disa libra. Amati ka mbajtur edhe postin ambasadorit të dytë në Athinë pranë ambasadës shqiptare. Bisedën e plotë do ta ndiqni pas siglës për mbyllëse të lajmeve.